kur kanë mbetur edhe 4 ditë nga zgjedhjet e përgjithshme të 25 qershorit, thellohen përplasjet mes administratës së re e drejtuar nga ministra teknik dhe asaj ekzistuese. Ministri i Drejtësisë Gazmend Bardhi shkarkon nga detyra dy drejtorët e burgjeve, të Beratit dhe të Kavajës. Vendimi është marrë pas përfshirjes në fushatë dhe përdorimit të institucionit për veprimtari politike, po ashtu kreu i drejtësisë ka pranuar edhe dorëheqjen nga detyra të drejtorit të burgut e Elbasanit. Përplasje ka edhe në Ministrinë e Arsimit. Zëvendës ministri Gert Janaçi kundërshton pezullimet nga detyra në të paktën 10 drejtori arsimore. Është një situatë jo praktike në këtë moment që ndodhemi, pasi Ministria e Arsimit dhe Sportit ka pasur gjithkohë nevojshme që këto monitorime në terren, në çdo drejtori arsimore dhe zyra arsimore, ti bënte gjatë gjithë procesit dhe të mos intensifikoheshin dy ditët e fundit, pasi nga dhënat tona rezultojnë që, apo nga raportimet e tjera, rezultojnë që në 10 drejtori arsimore dhe zyra arsimore, ka një kontrol më intensiv, i cili shkon edhe për te platformës që përmban VKM numër 473. Ndërsa zëvëndës kryeministri Aledina Mandia ka kallëzuar në prokurori drejtorinë e usjellës kanalizime Durrës, me arsyen se gjatë 25 maj deri në 13 qershor në këtë institucion janë kryer punësime në shkelje të kodit elektoral. Denoncimi tjetër i zëvëndës kryeministres është ndaj punësimeve në shoqërin Alpetrol Sha, e cila është në nënvarsinë e Ministrisë e Energjisë dhe Industrisë. Në këtë institucion janë punësuar 18 persona prej datës 26 maj në shkelje të kodit elektoral. Referimi i radhës në prokurori i zonjës Mandia është ndaj drejtorisë së përgjithshme të Hekurudhave. Grupi i kontrollit verifikoi se pas datës 26 maj janë punësuar 20 persona. Sipas kodit zgjedhor, gjatë fushatës ndalohet marrja në punë dhe lirimi nga detyra i punonjësve.